E pare, unë mendoj që çështja e heqjes votës është një çështje e brendshme e partive politike, tërsi, dhe nëse do flasim për votën ose staturën e deputetit apo antarët e kabinetit, kryeministrit apo deputetët në tërsi në parlamentin shqiptar, mendoj që nuk kanë forcën e duhur dhe integritetin e duhur për të përfaqësuar qytetarin shqiptar. Dhe kjo vjen si rezultat i sistemit zgjedhor që ne kemi. Pra, kryetarokracia në partit e përcaktuara, pra partis qoftë partitë e mëdha të Shqipërisë, ka qenë një nga problematikat më të mëdha të këtyre, si thua, paktën 30 vitet, po flasim, por më shumë se këto 30, më pak se këto 30 vite mund të flas për ndryshimet e 2008-s, pra ndryshimet kushtetuese të 2008-s që i hoqën të drejtën votuesve shqiptar, qytetarëve shqiptar të votonin deputetët e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe vokacioni im politik, veprimtaria ime politike gjatë paktën kur isha në parlament, ishte pikërisht për të ndryshuar sistemin zgjedhor, për ta bërë atë një sistem të hapur, një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura, dhe kjo nuk ndodhi sepse mendoj që kishte një dakordsi të heshtur midis partive politike për të mos ndodhur kjo, sepse kryetarët e partisë kanë qenë në ato pozicione ku i ka konvenjuar ky rol në mënyrë që të bëjnë listat e tyre dhe të jenë ata përcaktues për sa i përket listave. Unë mendoj që opozita duhet ta marrë këtë çështje përsipër, duhet ta marrë këtë si një mision, sepse nëse do e fuqizojmë qytetarin shqiptar dhe nëse vërtet do ta ngrejmë opozitën ashtu siç duhet, edhe vokacioni i kryetarit të ri të Partisë Demokratike, Zotit Berisha, ka qenë pikërisht ky premtim që ne do luftojmë kryetarokracinë në Partinë Demokratike, sepse kjo ka qenë një nga arsyet që leadershipi i Zotit Basha psoi humbje pas humbje dhe nuk ishte pra mënyra, metoda ku të kontrollonin fuqinë e kryetarit apo ta rregullonin, pra të kishte një lloj korrektimi politik brenda partisë që mos të rrethoheshe me servilizëm, por të funksiononte meritokracia, të funksiononte pra funksionimi i demokracisë brenda Partisë Demokratike në mënyrë që ajo të jetë një shëmbulltyrë e mirë se si do jetë Partia Demokratike në momentin që do jetë në krye të qeverisë. Dhe kjo duhet të jetë një nga, mendoj që një nga misionet e Partisë Demokratike për ta bërë sistemin zgjedhor më demokratik ku vota e qytetarëve shqiptar të vlej më shumë dhe si rezultat dhe deputetët në parlament do kenë më shumë fuqi dhe do e kontrollojnë më shumë kryetarin e partive respektive.